Aktori i njohur Roland Trebicka nuk ka mundur të fitoj betejën me sëmundjen e rëndë, e cila e mundonte prej kohësh. Mjeshtri i madh i aktrimit që njihej më së shumti si Jovan Bregu, për shkak të rolit të tij në komedinë Pallati 176, i cili vijon të mbetet në kujtesën e Ardashësve si interpretimi i tij më i mirë, është ndarë nga jeta pas ditën e 6 marsit në moshën 65 vjeçare. Mësohet se aktori i ka kaluar momentet e fundit të jetës me të afërmit në shtëpinë e tij, ndërkohë që në familjen Trebicka janë hapur dyert e mortit. Vajza e aktorit ka bërë të ditur se babai i saj vdiq duke menduar për familjen. Madje u ka lënë amanet që të mos qajnë e të mos dëshpërohen nga humbja e tij. Ndërkaq në dyert e teatrit kombëtar është vendosur edhe lajmërimi për vdekjen e aktorit të madh, ndërsa omazhe në nderim të tij do të zhvillohen të njëjtë në ambientet e teatrit nga ora 11 deri në orën 13. Shenjat e sëmundjes i u shfaqën së tepërmi gjatë kohës që Trebicka po merrej me dramën Një tablo absurde në vitin 2011. Ai u kurua në një klinikë të specializuar në Paris të Francës. Ishte mjeshtër i farsës dhe i groteskut, që e bazoi lojën e tij në një fantazi të shfrenuar dhe improvizime të paparashikueshme, jo vetëm për shikuesit, por edhe për partnerët. Nga ana tjetër është kampioni i përkushtimit dhe disiplinës në punë. Këto cilësi të tij e kanë bërë një nga aktorët më të kërkuar nga regjizorët. Kulmin e suksesit në publik e arriti me rolin e Jovan Bregut në komedin Pallati 176, por rolet e Trebickës në teatr janë të shumta. Ka luajtur edhe në disa filma, ndër të cilët vlen të përmendet Ëndër për një karike.